Një antar i kuvendit komunal të Veriut të Mitrovicës është vrarë sot në orët e mëngjesit në rrethana ende të pasqaruara. Policia tha se ajo është qelluar me armë zjarri para shtëpisë së tij në veriun e këtij qyteti, zonë banuar me shumicë serbe. Drejtori i qendrës shëndetësore në veriun e Mitrovicës, Milan Ivanović, tha se i ndjeri është dërguar në spital pas mesnatës me më shumë se 10 plag në pjesën e gjoksit të barkut të shkaktuara nga armët e zjarrit. Sa višestrukim povredama, sklopetanim ranama više od 10 nanetim vatrenim oružjem. Policia tha se së bashku me misionin e Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit janë duke kryer hetime, por ende nuk dihet asgjë për motivet as autorët e mundshëm të kësaj vrasje. Policia tha se nuk përjashton asnjë mundësi dhe se ndaj të ndjerit dhe pronës e tij janë regjistruar edhe më herët disa sulmende të pandriçuara. Dimitri Janićević ishte këshilltari i kuvendit komunal nga rradha e Partisë Pavaru Liberale Serbe, e cila është pjesë e qeverisë së Kosovës, ndërsa kryetari i saj Slobodan Petrović mban postin e zëvendës kryeministit dhe ministrit të pushtetit lokal. I ndjeri 35 vjeçar, babai i tre fëmijëve, ishte edhe kandidat për kryetar të kësaj komune në zgjedhjet për pushtetin komunal të vitit që lan pas. Zgjedhjet që mbajtën dyherë në veriun e Mitrovicës që përcjellën me tensione dhe incidente në cilat që janë përfshirë përfaqësues të subjekteve të ndryshme politike serbe, që ishin të ndarë rreth pjesëmarrjes apo jo në votimet të organizuara nga Prishtina. Zgjedhjet për kryetarin e kësaj komune do të përsëriten me gjasmë 23 shkurt, me që kryetari i zgjedhur Krstimir Pantić dështoi javën e kaluar të jap vetimin duke kundërshtuar, siç tha, të nënshtrohet ligjeve të Kosovës. Ndërkaq kuvendet komunalit, komunave veriore të banuara me shumë serbe u konstituan të shtunën e kaluar pas shumë debateve rreth dokumenteve të punës. Deputetët shqiptarë nënshkruan në fund deklaratat në gjuhën shqipe dhe me simbole të Kosovës, ndërsa deputetët serbë nënshkruan deklaratat në gjuhën serbe dhe me simbole të Kosovës të mbuluara me letër ngjitse. Përfshirja në zgjedhje komunave veriore që janë skenë kundërshtimeve me të ashpra ndaj pavarësisë së Kosovës u bë e mundur me marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të arritur në prill të vitit kaluar. Për Zyrën e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.